Jo degun, më lërë ta kem një loj respekti për ty, që e kam par në për disa tezat tuat i respektojmë, lërë ta ruaj atë respekt. Hiç fare s'ke nevoj me respektu, po hiç unë s'kuj për respektin ta. Po s'duhën fare ma kërkush ti e vla, se unë kam respekt për disa teza e për ty. Po të njëse gjithse ti ti e zhurmuse vla, ti vjen në për studio televizive për të bëjë lajme, për do me ushit në TikTok, më vjen keq, po nuk të ndjek do të në atë loj niveli, nuk e ullë do të aqë poshtë. Une veç diçka po të them, ti a di çfarë kategorie je për mu? Mirë, të lutem, mos ta kalem në personale. Mbreti, jo, do e kalem. Zotri, për mua nuk është bo meme, ti e bo meme të gjithë. Ti e bo meme të gjithë.